Radio ZERI Islam. Kohën, ju të shëllojmë mirë se ardhe në këtë emision. Allah gjë lëshani shuvlef për mundin dhe kohën që ndani. Pas e që jemi dhe më thonë në kohën e verës, ku gjithë gulbeqarët i presin dhe më thonë darsmat e tire, por jo darsmat e cilët si që kanë hien dhe më thonë një darsëm islame. Dhe më thonë, do të qëllimi im është tek ajo veshja morali, veshja këto disa fjallë. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Fillimisht falenderojmë Allahun azza wa jall, i cili na mundsoi që nëpërmes mikrofonave të radio i hona të ndëgjojmë në hijet e fjalëve të Allahut, të fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Falenderojmë Allahun subhanahu wa ta'ala për çdo mirësi që ai na i ka dhonë dhe lusim Allahun Azza wa Jall që të mundson që të falemdrojmë edhe më tej, duke i quajtur gjithashtu dhe salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Vërtet ne në ditët e sotme jetojmë disa ditë që janë mirësi prej Allahut Azza wa Jall, e gjithashtu mirësi që Allahu Azza wa Jall vëllezërve të tan të cilët gjenden në kurbet ja ka mundsuar që të kthehen në vendlindjen e tyre. Gjithashtu dhe ja ka mundësu që të vinë dhe të vizitojnë farefisin e tjere, por për fatë keq që ndoshta këta dit janë dit të cilët shumica prej tjere e idhrojnë Allahun Azza wa Jall, duke harru fuqinë Allahut Azza wa Jall, duke harru të mirësit të mirët e Allahut Subhanu wa Ta'ala. Për këtë arsye ne i këshillojmë ata vëllezër që të kenë frikë Allahun Azza wa Jall, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shokët e tij që i donte, kur i përcjellte me një vend, ja tërheqte vëreqen dhe i thonte: keni frikë Allahun Azza wa Jall kudo që jeni. E ne lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ata të kenë parasysh këtë, nga se çdo e mirë që vjen prej anës Allahut Azza wa Jall ka hije të gëzohet, mirë po në atë mënyrë që na ka mësua Allahu Azza wa Jall dhe na ka mësu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye unë do të kisha përmend një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Fat ajban li amri al-mu'min." Ash vërtet për të çudit me besimtarin. Thot kur i vjen një emir, një gzim, falëndron Allahun azza wa jall nga se e din se kjo emir dhe kjo gzim i ka ardhur prej anës së Atij. Dhe kjo është mirë për besimtarin. E nëse e godet një sprovë, në një musibet, gjithashtu e din se është prej anës Allahut Azza wa Jall për ta sprovu besimin e atij dhe për ta pastru prej gjunave dhe për ta ngrit këshkallën e tij, kështu që ban durim dhe është mirë për besimtarin. Për këtë arsye vëllai i dashur musliman, që Allahu Azza wa Jall ka gëzu me evlad, me fëmijë të hajrit dhe ta ka mundësu që ata të rriten dhe një ditë të martohen, val atë takon ti që ditën e martesës që a i dhërish Allahun Azza wa Jall dhe të bëjsh veprat të cilët Allahu Azza wa Jall i ka ndalu, dhe për ta ka zbrit ajetën Kurani Kerim dhe ka qu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe ata ka tërhejt vërejqen. Val pyte vetën tane se këta nimete dhe këta cmira që Allahu Azza wa Jall ti ka dhonë, kujtoja vetës tonë dhe shka shumë prind të cilët nuk kanë fmi dhe nuk ka arë një dit të to të gëzohet si gëzohesh ti, me gjitha ta ata bojnë durim dhe ata do të jenë më fitimtar në ditën e gjikimit se sa ti. Për këtë arsye gjithashtu dukuri negative cila duhet eliminuar dhe duhet përmisuar, kove të fundit që gjdo dasmë bojnë në përreselante të ndryshme dhe në ta lullu në Zot, gjdo vej për që i bëhet e idhronë Allahun Azza wa Jall. Restoranti si restorant nuk është haram, mi po veprat të cilët gjinden në ta dhe manira cila festohet apo gëzohet e idhronë Allahun Azza wa Jall. Ka shumë hadithe dhe ajetet Kurani Kerimi që kemi tek në 7 ligjerata mbi kangën dhe muzikën dhe kështu me radhë. Me gjitha ta një hadithi për nga Meri sallallahu alaihi wasallam që thot për nga Meri sallallahu alaihi wasallam: ku do të vene një ko që njerëzit ka mizon akshami e në mëngjes, ndoshta
Shumica prej tyre kanë mungrit ku Allahu Azza wa Jall I ka shëndru ata në majmuna. Pra Allah I dashë musliman, a hiç nuk e frikë që Allahu Azza wa Jall ka mundësi të ta merë hejeshin, ta merë fizionomin dhe të shëndron si që ka shëndru popuj qërë që e kanë hidru Allahu Azza wa Jall. Për këtë arsye, lusim Allahu Azza wa Jall që ata të vidison, të kuptojnë se I takoj një dini e ki din nuk ashtë din që vetëm pretendohet me gjun e harrohet me vepër për këtë arsye ne I takojmë një dini që duhet gjithashtu dhe vepra jonë të jetë në nivel lusim Allahun azza wa xhel që Allahu na I kupton dinin na I kupton fen na I mundëson që të jetojmë si çdo Allah po gjeneruar po pasi fillohëm dhe më thonë me darsmat cilin është qëndrimi islam për ata që shkojnë në darsëm dhe më thonë të përzirë bura dhe gra Normal se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadith ka thonë e dunja hilvun khadira. Dunjoja është e ambël dhe është e gjelbërt. Dietarët e hadithit kur e kanë përmend këtë hadith, kur e kanë komentuar këtë hadith kanë thonë pse pejgamberi Allahut e ka përmend prej shijeve ambëlsinë dhe prej ngjyrave ngjyrën e gjelbërt. Ka thonë për shkak se shija e cila nuk mërzitet për njeriun dhe është më e dashur është ambëlsira. Për këtë arsye dhe dunjaja I përngjet ambëlsirës, që shumë e dojnë dunjaën dhe I dojnë të mirat e dunjaës që gjinden në ta. Gjithashtu dhe ka thonë se është e gjelbër për shkak se siri asnjëherë nuk mërzitet duke shiquar gjelbërt. Ka mundësi që siri të lodhet duke shiquar ngjyra qetër, qera ndërsa ngjyrën e gjelbër asnjëherë nuk mërzitet. Mirë po ka thonë pejgamberi Allahut, ka thonë Allahu Azza wa Jall ju ka bëu më kams të babës e juaj në këtë dunjë dhe ishu ju shiqon juve se çka po veproni. Keni frikë dunjën dhe keni frikë apo runi pi grave. Se sprova e bënë Israilëve ka hi dhe janë shkatru dhe kanë deviju në përmes grave. Për këtë arsye Allahu Azza wa Jall e ka kriju mashkullin dhe e ka kriju femrën dhe e ka ditë se çka I përshtatet atyre dhe gjithashtu pasi që I ka prunë këtë dunjë I ka nderu dhe I ka rujt prej harami I ka rujt prej përzireve të ndryshme të cilët dhe me thonë si viktim të para janë ata të cilët prezentojnë në ato mexhlise që I dhrojnë Allahun Azza wa Jall për këtë arsye Shejtani në ditën e gjikimit do ta marrë një fjalim e prej fjalëve të cilët do t'i thot fajsoni veten e ju dhe mos më fajsoni. Për shkak se unë vetëm se ju kam ftuar, ju keni përgjigjen ftesës time dhe unë ju kam premtuar dhe premtimin tim e kam thënë, kurse Allahu Azza wa Jall nuk e thën premtimin e tij. Pra, Allahu Azza wa Jall din se çfarë po shtatë dhe din se çka është e dëmshme për këtë arsye ka ndalu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se kur e kanë pyetur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ç'është puna me një të gratë apo më përzi për gratë ka thonë kjo vdekja më e mirë se sa më përzi me to për shkak se dëmet pasojat janë aq të mëdha saçi musibeti vdekjes në krahasim me musibetin dhe telashat që vijnë përzirja me gra është më e madhe se sa musibeti apo sprova e vdekjes Lusim Allahun Azza wa Jall që mexhliset tona ti pastron dhe të jetojmë siç don Allahu Azza wa Jall. Po gjeneruar do të kisha hir këtu rreth sunetimit, domethënë në restorante ku bëhet fjalë burra dhe gra përsëri edhe me alkool. Runa Zot pa faktikisht domethënë si sunetimi është një sunet I preferuar, suneti Ibrahimit alayhis salam dhe sunet që e ka preferuar dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mi po përfaq keq tash Synetimi bëhet në atë mënyrë që e idhrojnë pejgamberin Allahut dhe e idhrojnë Allahun Azza wa Jall. Synetimi është një ibadet që duhet të bëhet dhe afrohet te Allahu Azza wa Jall. Çka kanë për t'i thonë ata njerëz të cilët Allahu Azza wa Jall I ka begatuar me fëmijë me gjem e pastaj synetimin e bëjnë në atë mënyrë që e idhrojnë Allahun Subhanahu wa Taala. Kjo faktikisht sikur mi thonë Allahu Azza wa Jall, ne jemi ata të cilët të mirët e tua të shijojmë, me gjitha ta ne jemi ata guzimtar që ti të hidhrojmë. Runa Zot, a I cili e vepron këtë vepër, hidhron Allahun Azza wa Jall,
E mallkon Allahu Azza wa Jall, mallkojn melaqet e tij dhe mallkojn edhe njerëzit që janë në tokë, për këtë arsye shumë telashe dhe shumë probleme hasim në thujse në çdo shtëpi, shkaku pasojë është mos dëgjimi të Allahut dhe mos përfillje e mësimeve të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, sinetimi është ibadet dhe është obligim për meshkuj dhe ai duhet të veprohet sa më mirë në çatë mënyrë që e ka vepruar pejgamberi Allahut e jo në atë mënyrë që ne i përgjigjemi epshit në emën të sunetit, a faktikisht sinetimi në atë mënyrë vetëm se edhe më shumë e kënaqë shajtani dhe i dhronë Allahun e dhëtë. Radio ZERI Islam.